Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik, jeni në transmetimin e drejt për drejt në emisionin e fundit të studios së Hapur për vitin 2018. Unë jam Ermal Rexha dhe me mua në studio është redaktori përgjithësi i kanalit të tretë të RTK-s, shefi im Shkelzen Çoçaj. Xhan, mirë se erdhën në studio. Mirë se gjeta, pse që të gjithmonë për jemi bashkë. Që të jena bashkë. Po, me sa të shikuesit janë mësuar po mu në ekran e nuk e din që një punë e madhe ose më thon lirisht puna më e madhe bëhet prapa kamera e të nderuar shikues. Shkelzen Çoçaj është ai i cili përkujdeset që të gjithë ne, të cilët shfaqemi para kamerave, puna jon të shkoj ashtu siç është më së miri, qoftë në aspektin përmbajtësor, qoftë në aspektin vizual. Shkelzen, çu ka qenë 2018 për ty? 2018 jo veç për mua, po besoj për këtë stafin e RTK3-shit. Ka qenë i suksesshëm, me vetë faktin që ne prej shtatorit kemi filluar me një skem 3 programore, në të cilën është pa që ka kushtu dinamika punës dhe kemi arrit që të jemi drejt për drejt 14 orë në ditë, të kemi reportazhe të ndryshme nga të gjitha viset të Kosovës dhe më tej, duke përfshi edhe rajonin ku ka shqiptar, Shqipëri, Maqedoni, Malzi, Lugin, Preshevës. Gjithashtu kemi pas intervista të ndryshme, dinamika punës është tu, besoj që të gjithë si staf jemi të kënaqur me punën që kemi bërë. A je i kënaqur me neve? Me stafin. Po flas për prezantues fillimisht e pastaj edhe pjesën tjetër. Unë personalisht i falenderoj gjithë, të përfshi prej prezantuesve, po puna më e madhe bëhet e dhoma e lajmeve, gjithë gazetarët, kameramanët, gjithashtu edhe galerinë, e cila është promotori i këtij zhvillimi, sepse ata janë më të ngarkuar, galeria në RTK3 është më e ngarkuar janë në dinamikën e punës që bëhet në këtë kanal televiziv. E shfrytëzoj rastin e dhënit i përshëndes, sepse me të vërtetë e bëj një punë të palodhshme me orar të zgjatur, me shpeshherë edhe ushqehen aty në vendin e punës për shkak të pamundësisë me dalë, për shkak të dinamikës së punës që ashtu. Xhem, po flasim pak për mbajtjen që do ta kemi këtyre ditëve festive. Është bën një punë jashtëzakonisht e madhe. Unë kryesisht jam marrë me emisionet e mia dhe nuk më ka rrosh shumë me të qenë pjesë e takimeve edhe me kontribuon është shumë në këtë pjesë, por të flasim pak të shohim çka do të ketë. RTK3-shi nuk do të ketë muzikë, nuk do të ketë program arktës, por është përqendruar në informacion, gjithsesi që edhe natyra e këtij kanali është informativ. Ne së bashku gjithë stafi, sidomos gazetarët, kanë përgatit një program të mirë, besoj, që tërheq për shikuesin. Kemi përgatit me tjeta reportazhe nga viset ndryshme të vendit, kemi përgatit intervista të politikanëve, ministrave dhe të tjerë. Sigurisht gjitha këto janë tema të cilat janë në interes të shikuesve. Patjetër që gjithçka që punohet në interes të publikut, në interes të orën e punojmë për ta. Megjithatë edhe janë të veçanta, e komponi për kushtim të jashtëzakonshëm të gazetarëve gjatë gjithë kohës. Ka qenë një punë bajagi voluminoze dhe bajagi e mirë dhe besoj që shikuesit do të jetë i kënaqur me programin. Për 3 ditë feste ose për sot, nesër dhe pas nesër, nuk do të ketë reportazhe interesante, do të ketë intervista, do të ketë emisione interesante, të cilat besoj që shikuesit do të ndahet kënaqur. Flasim pak për punët e përditshme, Xhen, edhe për planet që do t'i keni për vitin 2019. Keni bërë plane? Po shpresoj që viti 2019 do të jetë edhe më i suksesshëm se sa 2018. Kemi bërë plane, do të shtohet dinamika e punës, do të ketë risi të tjera, do të mundohemi që ta pasurojmë edhe më shumë skeme programore. Dhe besoj shumë që me këtë staf që kemi, që është shumë i përkushtuar, do të arrijmë qëllimit për atë që kemi për pak të mojmë shetë për shkak se... Po, si djetë. Edhe ashtu jena edhe sot në mesdit
tek emisioni Po, ku do të shpalosëm alo detajet e do të shpalosim gjitha detajet aty. Po si do qoftë Xhan këtë bisedë të fundit për këtë vetë në studion e hapur, kisha dashur të flasim pak edhe për sfidat në për cilat keni kalu ju personalisht si redaktor përgjithë, sepse keni një barë goxha të madhe mbi supet e tuaja për mbarvajtjen e programit, për gjithë atë që shikuesit tanë e kanë parë në ekranet e kanalit të tretë RTK-s. Me RTK tash për dihet që ka sfidat e veta, ku përballet me mungesë buxhetit, me kushte jo adekuate për punë, ku mungojnë teknika. Megjithatë, përkundër këtyre, unë personalisht së bashku me stafën, se s'muj me folë në vetën e parë, sepse na punojmë bashkarisht, ja kemi arrit që të realizojmë një program besoj të mirë, gjatë që dëshmojnë edhe shikueshmëria, rritja shikueshmërisë të kanalit tretë, përqyeshmëria, reagimet pozitive nga audienca, kështu që sfidat harrohen kur shihet në rezultat. Kur ka sukses. Edhe kur ka sukses në punë. Raporti juaj me kryeredaktorin ka qenë shumë i mirë. Berisha ka qenë një katalizator ashtu i prodhimit. Me Berishën e njo prej kohësh, kam edhe shok edhe jashtë punës, kështu që kemi një bashkëpunim shumë të mirë, për ndryshe nuk do të ishim bashkë. Sakt. Tjetër, çka do të na tregosh diçka interesant për shikuesit Xhan? Çka ka diçka të veçantë që kishe pasur Panika lidheve të drejtë për drejtë, ku ka panikë edhe ti del jashtë vetës. Edhe ka një herë edhe vërtet gjatë që del jashtë vetës edhe që është normal, është procesi i punës me shumë stres dhe ngarkesha. Që që s'ka kamera aty, se me të panë çat gjendin ai kush të da normal. Po jo që ka ndodhur shpesh. Me sa të është procesi punës, edhe është i pandalshëm. A do të veçoje diçka prej storjeve që i keni përgatit? Po ka shumë histori interesante, me janë nisë veçantë, ka shumë kohë, po kemi reportazhe shumë interesante që kanë bërë gazetarë. Oda Dugaxhinit për shkak një reportazh interesant, çish bën lojra, çish funksionojnë odat në Dugaxhin, ka festa në organizimet ndryshme. Tash që të kam disa të shkrume, po të gjenjë edhe diçka interesant. Se gjithçka po më kujtohet, ushtrimet e FSK-s, atë kjo është një reportazh i mirë, u flet për përgatitjet, për sfidat që transformimin, sfidat që ka ky institucion, kjo ushtri tashmë, me ligj. Ka edhe emisione të ndryshme interesante, ka intervista shumë interesant, shumë të mira, me të cilat informohet shikuesi. Çka ka karakterizuar këtë pjesën e paraditës, me që i takoj kësaj pjese, punoj në fakt mëngjesin dhe deri në mesditë. Kanë qenë edhe lidhjet e drejtë për drejta me gjitha ngjarjet më rëndësi që kanë ndodhur tani. Qysh kanë shku pe kënd vështrimit tënd si redaktor përgjithës? I përmena sfidat, i përmena të lashe që i kemi me teknologji, për cilën besoj që 2019 do t'i kaloj edhe këto, relativisht mirë. Sepse unë pretendoj me qenë ma mirë, ne kemi pas me 100 lira në lidhje live në 3 muajt e fundit, këtu kushtua dinamika, skema re programore, kemi pas me 100 misafir në studio edhe jashtë, kështu që është bani një punë shumë e mirë, për cilën unë jam i kënaqur. Atëherë Xhan, nëse s'ke edhe diçka, unë në këtë intervistë të fundit, në këtë emision të fundit të studios së hapur për vitin 2018, kam planifikuar që ta transmetojmë edhe një intervistë të ministrit të kulturës, i cili flet për sfidat dhe vështirësitë në për cilat ka kaluar kultura kosovare gjatë vitit 2018. Nëse s'keni edhe diçka për fund? Nuk kam diçka përveç që t'ju uroj gjithëve gëzuar 2019-ën, sukses dhe mbarësi. Stafit të RTK-s dhe audiencës sonë. Dhe qëndroni me një se dhe t'jemi edhe me të përkushtuar që t'ju informojmë. Atëherë edhe unë shfrytëzoj rastin që nga studio e hapur i kanalit të tretë RTK-s të uroj gjithë shikuesve tanë vitin e ri dhe uroj që viti i ardhshëm të jetë vit me suksese të mëdha. Ndërkaq tani shikues të nderuar, ju ftoj ta ndjekim intervistën e ministrit të kulturës të realizuar nga kolegja jon Rozi. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Kosovës, përshëndetje. Për të biseduar për të arriturat dhe sfidat në vitin 2018 dhe planet për vitin 2019 në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit,
Kemi kënaqësinë që të bisedojmë me të parin e këtij dikasteri, Ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, zotri Kujtim Gashje. Faleminderit shumë për kohën tuaj, ministër. Faleminderit, gjithashtu përshëndetje për televizionistët e Radio Televizionit Kosovës. Në fakt, zotri Gashje, intervistën po e zhvillojmë në Prishtinë, edhe pse është thënë që së shpejti do të dilni në objekt në Prizren, nga vendi që vini ju. Po, në fakt, ne tashmë kemi bën gjitha përgatitjet e duhura që shumë shpejt jemi në qytetin e bukur të Prizrenit, edhe pse është dashur ndoshta pak më herët për shkak edhe të deklaratave të cilat i kemi dhënë, po edhe insistimit ton që ta kemi objektin e gatshëm. Megjithatë, ka pas një vonesë nga komuna e Prizrenit për t'i dhënë shfrytëzim pronat me kohë, sido që t'jetë tashmë gjitha përgatitjet janë bërë dhe muji janar, mesi mujit janar do t'jetë data kur ne pjesërisht si kabinet edhe si ministri do të operojmë edhe në kryeqytetin historik të shqiptarëve në Prizren. Lirisht mund ta cilësojmë vitin 2018 si viti i kulturës. Është një e arritur e pashmangshme rritja e pagës bazë për 50% për gjithë punëtorët, përformuesit dhe punëtorët e trashëgimisë, sa ka qenë sfiduese për ju, për gjë që edhe komuniteti artistik ka bërë një video në shenjë falënderimi, duke marrë parasysh që shumë para jush kanë premtuar, mirë po nuk kanë realizuar. Po dyshim ka qenë një punë jashtëzakonisht e madhe për bashkët edhe kabinetit tim në kuadër të ministrisë, por edhe e shoqatave sindikale. Në fakt ne qysh takimet e para pas marrjes së drejtimit kësaj ministrie nga unë dhe nga takimet që kemi pas veçanërisht me shoqatën sindikale të teatrit ku ata kanë kërkuar ngritje të pagave, ne pas një analize që kemi bërë me gjithë institucionet të kulturës e trashëgimisë, kemi ardhur në përfundim që pagat duhet ngriten për gjithë krijuesit, përformuesit, punëtorët e trashëgimisë kulturore, sepse kemi dashur që gjitha këtyre institucioneve, gjitha këtyre punonjësve ti bëjmë me paga dinjitoze, përkundër kërkesës së parë që ka qenë vetëm për teatrin, pra ne këtë përkushtim tonin për të ngritur pagat, për të pas paga më dinjitoze për punëtorët e trashëgimisë kulturore, për krijuesit, për performuesit, gjithashtu edhe për trupën e teatrit kombëtar të Kosovës, dhe më vjen mirë që pas një pune ta quajtur kolosale të përbashkët, kemi arritur në përfundim që gjitha kërkesat e tyre në lartësinë 100% të realizojmë dhe jam jashtëzakonisht i lumtur si ministër që për një periudhë të shkurtë kohore kemi arritur që pagat e krijuesve, performuesve, punëtorëve të trashëgimisë kulturore, aktorëve, të bëjmë paga ndoshta me një mesatare 700-800 euro, që ndoshta janë pagat më të mira në rajon sa i përket punëtorëve të kulturës dhe ne natyrisht që nuk do të ndalemi me kaq, sepse kemi edhe objektiva tjera për të krijuar një komunitet kulturës të fuqishëm, ku ata do ta ndinë veten e dinjitos edhe para çdo shteti tjetër, por edhe para çdo paraqitjet që kanë qoftë në publik dhe në projektet e tyre. Fuqizimi i rinisë, fokusi ynë. Këtë vit, rinia më shumë se asnjëherë tjetër ka pasur mbështetje nga ju. Ne kemi proklamuar qysh në fillim një program 3 që kemi quajtur Fondi Rinor. Në fakt nuk kam qenë i kënaqur me atë që ka ndodhur viteve të kaluara. Ne kemi pas zakonisht thirrje për projekte ndryshme ku kanë përfituar organizata të ndryshme, ku nuk ka pas një progres, një zhvillim të rinia, të komuniteti rinor, dhe po them që në masën 70% ne jemi mundu të ndryshojmë gjithë programin në Departament Rinis, dhe jam shumë i lumtur që në vitin 2018 në Republikën e Kosovës 3 e 3-a të cilat janë mbështet, kanë qenë drejt për drejt ose tërthorazi pjesë e projekteve rinore janë rreth 50.000 tri, është numër jashtëzakonisht i madh që kanë përfituar nga Ministria e Kulturës dhe është një risi që viti 2018 ka pas tematikat shumëta të përfshi luftën kundër dukurive negative, pastaj ekstremizmin, edukimin jo formal që ka qenë një prej objektivave tona, pastaj start-upet, projektet për ndërmarrësi dhe është fati mirë që ditë më parë ne kemi nënshkruar edhe 7 kontrata me 73 të Kosovës, ku i kemi financuar në vlera prej 5.000 euro, një projekt prej 300.000 euro, ku gjithë të 3 kanë filluar të krijojnë biznese të reja. Pra jemi të fokusuar në shumë fusha, sepse dëshirojmë që ta kemi një rini sa më të fuqishme, sa më të avancuar, por në njëjtën kohë
edhe të përgatitur për karrierë. E veçanta mirë se ardhur, ne jemi dëshmitar kur dim që të rinjt, kur kërkojnë vendet punës, kanë probleme me përvojën e punës, dhe ju si ministër keni bërë që puna vullnetare të njihet si përvojë pune. Është e vërtet, fillimisht ne kemi kriju një databazë, ka qenë një projekt në bashkëpunim edhe me UNICEF-in, dhe pas kësaj databaze ne tashmë kemi certifikuar vullnetar të ri, përmes certifikimit ton ju njihet puna vullnetare si përvojë pune dhe kemi raste ku ata me këtë certifikat kanë filluar tashmë punën, institucionet edhe publike edhe private e kanë njohur punën e tyre vullnetare si përvojë pune dhe ka qenë njëri prej projekteve më të mira që kemi realizuar në fushën e rinisë në vitin 2018, gjithmonë të pas parasysh që të rinjt tanë kanë pas probleme të shumta, edhe kur janë shpallë konkurset, sepse në çdo konkurs pothuajse kërkohet një përvojë pune 2 vjeçare dhe 3 vjeçare, dhe është fat i mirë që në këtë databazë ku kanë filluar të punojnë punë vullnetare të reja në Republikën e Kosovës, kemi një numër rreth 20.000 të ri dhe numri çdo ditë më shumë po rritet, sepse është interesim jashtëzakonisht i madh i të rive me qenë pjesë edhe e punës vullnetare në komunitetin ku ata jetojnë, po në njëjtën kohë me përfituar nga kjo punë vullnetare, në mënyrë që për një periudhë të shkurtë ata të kenë një përvojë pune, por natyrisht është edhe një ndjenjë mirë që të reja tona bëjnë punë vullnetare të fushave të ndryshme, po sigurisht që kjo i ka ndihmuar për faktin se ne e kemi lansu këtë program në vitin 2018, e kemi njoftu të rinjt në gjitha komunat e Republikës Kosovës dhe në një periudhë shumë shkurt kemi arrit edhe të certifikojnë dhe në vazhdimsi janë të certifikuar të rinj të cilët janë pjesë e punës vullnetare. Kemi një databazë e cila menaxhohet nga ne si ministri, por ka edhe një mbikëqyrje ka UNICEF-it, domethënë është një databazë shumë transparente, por gjithsesi çdo i ri e cila e bën punën vullnetare kudo qoftë, në organizata, në institucione, në komunitetin ku jetojnë ata, do të pajisen me certifikata dhe do të njihet si përvojë pune. Kjo natyrisht është do për herë të parë në Republikën e Kosovës, edhe pse synimet e mia si ministri janë që në vitin 2019 ta kemi një ligj të rinis i cili e eliminon këtë problem, këtë barrierë të rive sa i përket edhe përvojës pune dhe do të gjejmë modalitete ashtu siç i kemi përfshirë te pjesa e punës vullnetare. Patjetër është pamundur të arrihen të gjitha. Po kalojmë pak, është për folë për sallën e operas dhe baletit dhe ne faktikisht nuk kemi as edhe një vend ku mendohet të ndërtohet. Në fakt ne jemi duke punu, tashmë kemi përfundu detyrën projektuese, është njëri prej projekteve më të mëdha në Ministrinë e Kulturës dhe natyrisht që ka kërkuar kohë, sepse siç e dini më herët ka ekzistuar një projekt i tillë, tani është dashur ta ndryshojmë projektin në tërësi. Kurse sa i përket çështjes së lokacionit, ne insistojmë që të ndërtohet aty ku është përcaktuar më parë, pra afër fakultetit teknik dhe ashtu e kemi njoftuar edhe komunën e Prishtinës që ta ruan lokacionin për këtë objekt. Besoj që viti 2019, mesi i vitit 2019 do të na gjejë neve të gatshëm për fillimin e këtij projekti, njëri prej projekteve më kapitalet pas luftës në fushën e kulturës. Dhe natyrisht të pas parasysh edhe rëndësinë e këtij projekti, kemi involvuar edhe ekspertë ndryshëm edhe vendorë dhe ndërkombëtar, në mënyrë që ta kemi një projekt përshtatshëm edhe sipas kërkesave dhe nevojave të komunitetit artistik. Do të jetë një zgjidhje e përhershme për teatrin, për baletin, për filharmoninë, operën, ku të gjitha do të operojnë në një objekt të vetëm dhe të pas parasysh edhe kostën edhe rëndësinë e këtij projekti na duhet pak kohë derisa ta finalizojmë si projekt. Por jam shumë i bindur që viti 2019, mesi i vitit 2019 do të jetë koha kur ne do të vendosim ngurthemelin e këtij projekti ose këtij objekti i cili është jashtëzakonisht i nevojshëm për këto 3 institucione të kulturës të cilat do të jenë pjesë e këtij projekti. Domethënë ajo pjesë është e mirë, pavarësisht që ka pas zona që nuk është vendi i përshtatshëm për me ndërtu? Jo, absolutisht, edhe në bazë të diskutimeve që kemi edhe me njohës të fushës, domethënë është njëri prej projekteve shumë të përshtatshme, prej lokacioneve të përshtatshme, për shkak se do të ta kemi parasysh gjithmonë edhe pjesën e objekte përcjellëse që i duhen një projekt të tillë, pastaj parkingu që është po ashtu njëri prej kriterieve për projekt, dhe besoj që është njëri prej lokacioneve më të përshtatshëm sepse është pothuajse edhe në mes të qytetit, afër fakulteteve, afër universitetit dhe mundësia për të arritur deri te hapësira deri te lokacioni edhe prej qendrës është diku 3-4 minuta. Për herë të parë është themeluar Inspektorati i Trashëgimisë Kulturore në Kosovë.
Si ka qenë funksionimi gjatë këtij viti? Në fakt është një institucion shumë i rëndësishëm i trashëgimisë kulturore i cili ka mungu shtetit Kosovës. Përkundër që ka qenë i paraporë me ligj, asnjëherë nuk është ndërmarrë një veprim për ta themeluar dhe ne që në ditët e para të drejtimit ministrisë kemi marrë vendim për themelimin e këtij mekanizmi shumë të rëndësishëm për ruajtjen dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Dhe jam jashtëzakonisht i lumtur që për një periudhë shumë shkurt, 7 muaj, 8 muaj, kanë bërë punë të jashtëzakonshme, duke parandaluar shumë shkatrime gjithandej Kosovës, sa i përket edhe monumenteve të trashëgimisë kulturore. Tashmë ky inspektorat i cili po funksionon në mënyrën më të mirë të mundshme, ka inicu edhe shumë procedura penale, kallëzime penale ndaj individëve dhe institucioneve që kanë shkatruar trashëgiminë kulturore dhe mbas vlerësimit të analizave që jemi duke i bërë edhe në kabinet, viti 2018 ka pas një rënje të jashtëzakonshme të numrit të objektet që janë shkatruar, qofshin ata nga individ ndryshëm, po qofshin edhe nga institucionet. Pra shihet më një herë që një mekanizëm i tillë i cili është themelu ka pas efektet e shpejta dhe ne jemi insistuar që këtë mekanizëm të arrisim edhe më shumë për faktin se ky është në kuadrat të Ministrisë Kulturës, por natyrisht që ka nevojë të shtrihet edhe nëpër komuna, edhe nëpër vende të ndryshme, edhe të rritet numri i inspektorëve sepse aktualisht kemi një numër jo të duhur ose jo të nevojshëm për të operuar në gjithë Kosovën. Megjithatë, në 2019 kemi planifikuar të arrisim si numrin e inspektorëve në mënyrë që ta kemi në secilin vend të Kosovës. Tashmë kemi disa kallëzime penale në qytetin e Prizrenit, si njëri prej qyteteve ku ka më shumti asjete të trashëgimisë, pastaj në Pejë, Gjakovë, në Prishtinë, në gjitha komunat. Besoj që është bërë një punë jashtëzakonisht e mirë e këtij mekanizmi dhe do ta fuqizojmë edhe më tutje në vitin 2018 edhe me resurse kështu njerëzore, por edhe me ato teknike e financiare. Shumë masete trashëgimisë, domethënë për shkak të viteve që kanë, janë ndoshta ta quajmë në rrezikshmëri dhe të gjitha konservimet dhe restaurimet që bëhen kryesisht prej kompanive të jashtme. A do të ketë Kosova së shpejti një kompani të profilizuar ndoshta për konservime dhe restaurime? Po në fakt ne kemi disa institucione varëse të Ministrisë Kulturës që janë përgjegjëse për këtë tematikë. Megjithatë jemi të diskutuar që në vitin 2019 kemi kompani profesionale të cilat do të merren me restaurime dhe besoj që do ta arrijmë përkundër faktit që ka pas mungese të kapaciteteve në Kosovë sa i përket trajtimit të trashëgimisë kulturore. Megjithatë të pas parasysh edhe kapacitetet që i kam në kuadër të kabinetit, ne besoj fuqishëm në vitin 2019 do të kemi disa kompani të cilat do të jenë të profilizuara dhe të licencuara për të kryer punën e konservimit dhe restaurimit. Dhe jam shumë i bindur, por edhe i përkushtuar që vitin 2019 të kemi edhe këto mekanizma. Na është dashur shumë punë gjatë këtij viti dhe natyrisht që gjitha nuk janë arrit brenda këtyre muajve, por viti 2019 do të jetë vit i kthesës veçanërisht te pjesa e trashëgimisë kulturore, me që ky vit ka qenë jashtëzakonisht sfidues edhe për ne si ministri, me që në bazë të një raporti të auditorit ne është dashur me shpejtësi të veprojmë dhe të mbyllim gjitha gjëra llogarit institucione të trashëgimisë dhe të kulturës dhe të parashojmë në kode për secilin institucion në vitin 2019 për në projekt buxhetin e vitit 2019 dhe e kemi arritur me një shpejtësi të madhe. Po besoj që 2019 na i ka hap rrugët që në trashëgimi të ketë investime edhe më të mëdha dhe të kemi kompani të profilizuar profesionale të cilat do të kryejnë punët e veta. Nuk mund ta kalojmë këtë intervistë pa folur për antarësimin e Kosovës në mekanizma ndërkombëtar. A planifikon Kosova të antarësohet, po mënoj të kandidojë në UNESCO? Në fakt fundi i vitit 2019 është koha kur Kosova do të aplikojë, megjithatë nuk është ekskluzivisht punë e Ministrisë Kulturës, me që janë disa mekanizma që do të veprojnë këtë drejtim. Ne jemi duke kryer punën tona si ministri sa i përket kësaj çështje. Kemi proceduar tashmë ligjin për trashëgiminë kulturore dhe jemi në finalizim të tij. Kemi kaluar koncept dokumentin të qeverisë, është njëri ndoshta prej kritereve për antarësim në UNESCO. Kurse punët më të mëdha natyrisht janë te pjesa e lobimit, ku do të veprojë pak më shumë Ministria e Jashtme, po ashtu edhe Ministria e Arsimit është dikaster shumë i rëndësishëm
për antarësim në UNESCO. Tashmë ne kemi një koordinim mes zyres kryeministrit, Ministrisë të Jashtme të Arsimit dhe Ministrisë tonë të Kulturës për t'i bashkëvepru veprimet tona për të qenë të koordinum në atë se çfarë do të paraqesim në vitin 2019 për t'i bindë edhe shtetet anëtare të UNESCO-s për ta votuar Kosovën si anëtare, por ta kemi parasysh kemi edhe një sfidë e cila nuk ka qenë në përpjekjen e kaluar për të antarësim, pra tashmë siç dihet në UNESCO nuk janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë larguar, domethënë janë tërheq nga UNESCO dhe kjo ndoshta do të jetë edhe një sfidë për neve, por megjithatë ne do t'i kryejmë gjitha punë, gjitha detyrat si ministri, gjitha të tjerat i kemi përfunduar dhe besoj do të kemi një mundësi të re për antarësim, megjithatë nëse e shohim deri në momentet fundit që nuk i kemi gjasat për antarësim, ndoshta ka mundësi edhe mos me apliku fare. Megjithatë, sa i përket Ministrisë Kulturës, në lartësi 100% do t'i kryejmë gjitha obligimet në mënyrë që Kosova të jetë e gatshme për antarësim. Një çështje tjetër e ndjeshme është artefaktet, të cilat shteti jonë mundohet që sa t'i kthejë në Kosovë. A ka shpresë që do të kthehen nga Serbia? Në fakt, ne si ministri e kemi njoftuar edhe delegacionin kosovare, që është pjesë e bisedime me Serbinë, edhe ato në të kaluarën, por edhe tash delegacionin e ri do ta njoftojmë me gjitha artefaktet tona që gjenden në Serbi. Ne tashmë kemi edhe dosjen edhe gjitha materialet e nevojshme, dhe besoj që është çështje e negociatave me Serbinë, në cilën Ministria e Kulturës është e gatshme me ekspertë e saj, me njerëz të fushës përkase të jetë pjesë e bisedimit në mënyrë që ti kthejmë sa më shpejt të artefakta, por siç e dini kjo është një çështje krejtësisht politike, sepse Serbia i mban në mënyrë arbitrare pra gjitha artefaktet në Serbi, po jam shumë i bindur se në përfundim të negociata të marrëveshja përfundimtare, edhe kjo do të jetë çështje e kryer dhe Serbia do të detyrohet me këto artefakte, por natyrisht këtu ndoshta ka qenë një neglizhencë pak edhe bashkisë ndërkombëtare, sepse në marrëveshjet e kaluara që në arrit edhe në Vjenë edhe në Bruksel, do të thënë Serbia është pajtuar për me kthy një pjesë të madhe të artefakte, por si duket pastaj s'ka pas një presion dur edhe të Bashkimit Evropian për të kthy këto artefakte. Megjithatë, do të jetë temë të cilën ne do të rrim shumë të gatshëm edhe për t'i shërby delegacionet tona atje me materialet nevojshme, por edhe të qenë të gatshëm që të jemi pjesë e tavolinës aty në momentin kur vendoset për këtë çështje. Një zhvillim tjetër është ligji për sponsorizime. Sa po zbatohet ky ligj? Fakt, ligji për sponsorizime është nxjerrë në janar të vitit 2017. Dhe nga qeveria kaluar është neglizhuar. Megjithëse nuk është zbatuar deri. Po, ja, tash kemi një situatë krejtësisht tjetër. Na kemi nxjerrë një rregullore si ministri për implementimin e ligjit për sponsorizim, po ashtu kemi themeluar edhe një komision të veçantë i cili e vërteton sponsorizimin. Kemi krijuar një mekanizëm me filtru këtë sponsorizimin, dhe është mekanizëm jashtëzakonisht i mirë, sepse kemi fshirë edhe Komitetin Olimpik të Kosovës, edhe federatat, edhe ministrinë, edhe janë një mekanizëm shumë i mirë. Për atë parë kemi lëçuar 3 vërtetime për sponsorizim dhe ka filluar implementimi i ligjit, por një problem i cili në vazhdimsi ka qenë një nga nenet e këtij ligji ka ndoshta ndesh ta qyshto me një ligj për të ardhur në korporata, megjithatë edhe ai ligj në koordinim edhe me ministrin Hamza ka ardhur në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe ditëve në vazhdim do të harmonizohen me këtë ligj dhe në vitin 2019 edhe ligji për sponsorizim do të jetë i gatshëm për implementim në lartësinë 100%, sepse tashmë ka filluar të implementohet, pra kemi disa sponsorizime që po realizohen tek disa klube, por në masën jo të madhe, për faktin se ka pas dilema edhe te kompanitë dhe te korporatat që kanë shprehë dëshmëri me ndihmu klubet ose sportistë të ndryshëm, por gjitha këto dilema do të hiqen me harmonizimin e ligjit për të ardhur korporata me ligjin për sponsorizim. Megjithatë, unë edhe përmes kësaj interviste e inkurajoj gjithë komunitetin e biznesit që të fillon të mbështet edhe sportistët, edhe klubet, edhe institucionet e kulturës, edhe artistë ndryshëm, edhe të rinj, sepse ky ligj përfshin gjithë këtë gamë gjerë
njerëzve, edhe të përfshi institucionet e kulturës, edhe të sportit, edhe të rinis, në mënyrë që të jemi bashkë për të mbështet edhe artistët, edhe sportistët, edhe të rritë për projektet, idetë kreative që ata i kanë vazhdimësi. Ndoshta njerë është e pamundshme që institucionet i financojnë për shkak të limiteve buxhetore, dhe nëse edhe komuniteti i biznesit bëhet pjesë e këtyre investimeve, besoj që rezultatet tona si shtet në gjitha këto 3 fusha do të jenë shumë më të mëdha. E përmendëm sportin dhe nuk ka se si të mos jemi krenar me vajzat dhe djemt e Kosovës në sport, pavarësisht mbështetjes tuaj, a mendoni se keni bërë mjaft për ta? Po mendoj që ka qenë viti më i mirë i pas luftës, jo vetëm i pas luftës, por në historinë e Kosovës, viti 2018. Kemi më shumë se 40 medalje, të cilat vijnë vetëm nga sporti i judës. Kemi shumë çmime në fushën e kulturës. Fatmirësisht kemi pas 3 filme të nominuar për çmimin Oscar, por fatkeqësisht nuk u nominuan, sido që tjetë ishin për nominim, dhe kjo tregon për kushtimin tonë si ministri, edhe te pjesa e financimit edhe mbështetjes për artistët. Po ashtu Kosova edhe në Bienalen e Venedikut është prezantuar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe ka qenë njëri prej pavioneve më të vizituar në këtë bienale. Natyrisht që ka qenë edhe ky investim i Ministrisë Kulturës. Dhe po ashtu edhe në festivalin e Berlinales Kosova do ta ketë një film, i cili është risi dhe ende s'është bërë publik, por shumë shpejt do të jetë. Mos flasim tani për sportin ku edhe kombëtarja e Kosovës është prag të kualifikimit për kampionatin evropian. Pastaj basketbollin e kemi në 16 klubet më të mira të Evropës, handballin po ashtu në 16 më të mira të Evropës, pra janë rezultate kulminante që kanë ndodhur gjatë vitit 2018, fal investimet shumëta, sepse tashmë edhe sportin, edhe sportistët, edhe trajnerët jemi duke i financuar me rregullore të reja mbas të rezultateve, sukseset që parin, dhe kjo mbështetje edhe më shumë do të fuqizohet gjatë vitit 2019. Por gjithsesi është viti më i mirë i historisë Kosovës sa i përket zhvillimit sportit, medaljeve, rezultateve, çmimeve dhe kupave që ka sjellë Kosova. Patyshim që na bën mundi krenar. Megjithatë, do të dëshironim ta dimë se ku ka mbetur procesi i stadiumit kombëtar. Në fakt, ne tashmë nuk mund të ikim se interviste pa përmend edhe investimin në stadiumin Fadil Vokri, që ka qenë njëri prej investime më të mëdha në fushën e sportit gjatë vitit 2018. Kurse sa i përket stadiumit kombëtar, ne jemi në fazën e fizibilitetit dhe në muajin qershor planifikojmë ta vendosim gur themelin për ndërtimin e stadiumit më të madh në Ballkan, ta quaj kështu. Do të jetë një stadium me 30.000 ulse, i cili do të plotëson kriteret më të larta të UEFA dhe FIFA-s. Gjitha procedurat jemi përfunduar në koordinim plot edhe me UEFA dhe FIFA-n mbas kritereve që ata na i kanë sjell. Po shkon gjithçka mirë e mbar, do të thonë do të kemi një kompani ndërkombëtare që do të harton projektin dhe besoj që qershori do të jetë faza dhe koha kur ne do ta vendosim gur themelin. Dhe për fund, nuk mund të ikim 2019-s, cilat janë ato pikat kyçe që ju si ministër i keni vënë vetes që me patjetër duhet t'i realizoni në vitin 2019? Me që tashmë kemi një ngritje të buxhetit për rreth 6 milion euro për vitin 2019, kjo na krijon një komoditet që këto projekte planifikuara që e kemi filluar edhe në vitin 2018 i vazhdojmë në 2019. Padyshim që në fushën e sportit stadiumi kombëtar do të jetë objektivi kryesor i joni, te fusha e kulturës gjithsesi objekti i teatrit, operës dhe baletit, por edhe një ligj i veçantë të cilin do ta nxjerrim për krijuesit, për formuesit, sepse këtë vit kemi ngrit pagat, ashtu siç e tham për 50%, por vitin e ardhshëm dëshirojmë që përmes një ligji ta zgjidhim njëherë për gjithmonë statusin e artistit në Republikën e Kosovës dhe gjithsesi mbështetje për gjitha kategoritë në brenda kulturës janë objektiva qarta tona për vitin 2019. Në rini, po ashtu kemi një program jashtëzakonisht të veçantë, është fondi për rinjtës dhe një fond për më shumë se 1.200.000 euro, i cili do të financon gjithë rritjet e reja të cilët kanë ide kreative për projekte ndryshme dhe po ashtu do ta finalizojmë projektin e kampit rinor në Pjetërshën Gjakovës, njëri prej projekte më të mëdha në Ballkan sa i përket rinisë, do të jetë një kamp
i cili do të ngërthen në veti shumë projekte e shumë të reja nga mbar bota. Pra, këto në pikat shkurta janë objektivat tona për 2019, pa e theksuar që do të ketë projekte shumëta në gjitha këto fushat, në gjitha këto dikasteret të cilat ne i mbulojmë si ministri. Ministër, unë ju falenderoj shumë që ju gjithmonë jeni i gatshëm të bashkëpunoni me ne. Faleminderit edhe për kohën për sot. Faleminderit, kënaqësi dhe uroj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës që viti 2019 të jetë një vit edhe më i mirë edhe për institucionet, por edhe për secilin qytetar të Kosovës. Të nderuar shikues, kaq për këtë bisedë. Ju vazhdoni të qëndroni me programin e Radio Televizionit të Kosovës.